Përshëndetje, dhe mirë se veni edhe në një epizod të emisionit tonë dhe te. Si jenë të në orë musaferit, kështë që për thirë këmë po vëmina, së dhe këna gjithë dikën para derës, këna dollë këtë komplet ekipa, këna dollë para derës, edhe këna bo men, të slitë ka lëni pori, me në olë, mi thonë, ajde e bujnë emisionin, së pa që ore këna sponsorave, këna premtu që këna me bo emision gjithë javë. Kështë që sot me neve është, dikur që nuk i dim pun të vejt, alo, nderuar me kacel, zoti, Dibran Hoxha, Gjarpri, me zile. Mirëse vjen, Dibran. Jo, unë deja me thonë kërë më tjerë që 3 milion mjura që me mshel emisionin, e gjithës të ojnë. Qërë? Me mshel? Me mshel, po. Me lon kejta? Jo, bësë mirë të nashkon. Më nëshë edhe pa mundë, dhe më thonë. Pa, jo, bësë mirë të nashkon, jem të bo për vejti, ma shumë se që e bëj për ty, ose për kënde që e Mazenje. E dita si më dhirë e s'ka orë kërku është ashtë që u quke. E pse e erdhe te, bro? Po që ta se kom mushtru shumë empatin. Ne kem shumë aktivitete me studenta, na. Kur së më vinë aktivitete, dhe me qu shpirti. Mu isha me bashkë në dhjemi ti. E të dhim të në ty, a? Je personi por që nuk ju këmë dhim pse jam i ferizoj, po pse nuk më vinë musafir, kështu që i respekte. Më dhe se unë jam i Samadragjës. Ku është Samadragjës? Samadrejgjë? Samadrejgjë, na e them Samadrejgjë, në nuk pak më në këshjela, dhe po, Suarek. Suarek si e? E këmë të ratu me thekse me ketë, po, na si të shkillin Prishtinën, pak. Pej shprica dhe qatë e ko për pjetë, veç mi u afru pak, qytetaris. Dibran, qysh është me pas qëllim njëtë, bo bosë i rëngjinovëci? A, këtu... Me në që ko... Ku që të mdoja, dhe ka qëllime edhe matë mdoja. Te ki qëllime ma bëja? Po, shumë matë mdoja, një... Më fanë, më... Më është asë të qëllë kjo... Ka rikër, se... Si jo i me lëngë atje. Ta ushë, a i, ta ushë. A po drejtuve? E pse e kështi i dzenin mi des? Që ka thonë kolegu jënë, Berat Buzhala... Qëka është roni për Dibranin? Është Dzeni për Ronin dhe Albini për Dzenin. A, ka thonë Berat Buzhala. Shtu që unë, këtë tri fotografi i konë dhomë, sa që unë anë sabar, me nivele. Thëmë, ku, halat e Roni, kur më rritë e Dzeni, e të Albini i se heqë, po, është një farë teorie se që ka dhe efekt emancipus, edukative misioni, jo. Ionë? Po, jo të Ionë. Që po thua i debati ku shkante? Jo, a Ionë është, a i me detë, po, A ki po që në nëllër mali, si tja përmenu me i fjallë, që apo t'jone, emancipim me thonë, që sosh ku me di s'ka, thët, ku pi gjeni shtë fjallë, për truni jo t'a legjit. Erman Panduri, e ju kumë këto? Erman Mali. Qërës në nësajrë të fullim të ditëm që djali mirë e sene, ti i gazetari mirë, për mo. Ma bëjke, mëse imi të rronin, kështu e aprunja të fashkubin e blendi verziu, didim në tonë që. S'po fulli ma mirë. Nese, po apate dishka për e mandin. Jo, s'po fulli ma mirë. Se aty nuk muj me u shprej. Se s'lash kanë, me kanë pa oprish. Nuk muj me u shprej, se kem një farë audiencët të akunë, si apo shijen këta, ljo që katë. Ah, ljo më të na. A mo që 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 për platonit e knej, është një farë teorie interesante. Aja, e për me, se ka... A më pritë se nuk mërësh me vonë përgjigje, doj ti pat vetu në kurgjës, ti e mësu aty në televizor... Për këto, për Ronin edhe imitimet. Aha. Për shambull, Platoni e ka e marë teorijet një ujes, që të të bota ideve është naltë. Sanët që reflektohen, janë reflektimi ideve. Edhe, kur imitohen, bohen katastrofë. Për që ato dhe të piktorë, ato dhe poeta, do të mi qitë ketë për shtetit ideal. Tash, mëjsh me madhon që të përgjigje, dëse që je studenti këfjelt potenciali filozofisë. Ajde. Bota ideve, ideja është Albini. Qërbon edhe kolica o tash, që për të thëmë kështu. Anit edhe kolica o tash, si e përmenë. Për të thëmë kështu. Për shabë, më nëse botën e ideve është që kjo farë gajba, ta vërin që a me thonë, ajo është perfekte, së mund është me shkatëru. Po që kjo është reprezentu. A bërë edhe një harpi filimin, qalë se që du të gajbja për muqë. E dita se. Harpi filimin. Për, ama krytër, më su kanë dhe me filmen. Mirem. Qërë, nëse bota ideve është të, po. Ma ne që kjo
tavolin, pjetoj nga tavolin për efekte të thjeshtimit. Është reflektu për botës të ideve. Ti mund është me shkatru tavolinën, idejnë e tavolinës mund është me shkatru. Po. Po kjo nuk është perfekte, së është reprezentimi diçkaje, po, po. Është imitimi diçkaje. Po, po. Tashtë, që ka bëjnë të të piktorët? E morin, e pikturojnë tavolinën. Mm-hmm. Këta janë dy hapa largë ides, dy hapa largë vërtetës. Mm-hmm. Tashtë, është Albini, ideja e përkryrë që së mund është me shkatru. Mund është me thonë që ka duhë, së mund është me shkatru, si ide. Po, po. Është reflektimi... Jo, e si ide, jo, ajo, si njerë, jo, ma i furt. Reflektimi ides që është dzeni. Po. Është imitimi i dzenit që është roni. Po. Ku e di vroni? Për e ti, ta shkira një në dzej kovë, atë këtë. Di vroni... Hajtë, marrë që do me pikturën. Që... Që kë... Ti veç platonin kosh. A? Ku? Jo, a... Që besa e thjesht ke... Ideja... Po. Tavolina. Po. Albini, Zeni, Roni. Po. Roni e ka pikturu. Po. Unë ja kun pikturu pikturën e Ronit për Zenin që e ka për Albini. Katër hapa largë të vërtetës, të realitetit. Po... Ku po kryni? Se to pije dhe juja shumë sheqer. Unë nuk konsumaj sheqer. Ani, ani, shumë mirë e këtë. Që kjo është qëllimja, për shekot qëllimi. E vëdhen se ta është ta përduke që po bëja i kore pak, po kështë posë më ti me veç mërëna soza me fujtë për sene që i den. Që kjo për shumë, po, nisan po. Që i di. Kësë tja u këna vendosë me bo diçka të rej, në emisionin të që se këna bo kërë marë. Këna vendosë me marë pyjtë për publikut. E këna bo thire në Facebook, pyjtja e por në ka orë për një djallit dhe qanit. Me emrin Lirem. Aj në ka pyjtë, në ka thonë vete Dibronin qka është me profesion. Lirem e Mejtaj, në ka që të këtë pyjtje. Kështu që qka je me profesion? Jo, po qka je me profesion? Kom kur farë profesion. Heq? Di kështu... Filozof nuk ka profesion? Jo, sër profesion. Nuk jam nuk jam i certifikuar, po, po di për emën nxemje qendrore me. Për emë? Po di, kështu për shkakun se dëni në Gjermani i thënë Fußboden Heizung. Di mi shtri ato shlafet atë. Pa ndërprerje, bëri të kthesat mira e vonë në Gjermani. Do të thonë se nuk e dal me nxemje e bo, tash dalëm te tema kryesore. Do të thonë se nuk e dal me nxemje e bo analist. Sikret. Di brand. Në çfarë bash thaç ashtu? Bashë është të është, ta vede, të më thonë, se së të atha më pëtë i atho vejri, të në veshë më i më pajta. Këtu, da jo është... E, në qëfar pike të tjetës dëshme më ri, që me pranu, kur dikush të tëtë, e kamë në një emision në cilin foljëm për gjithë temë, dina për një ose asë një onë në ashta, edhe për të tjerëm ty me foljë me neve, për gjithë natë. Vërtit. Bele, adhjen për me ngushtu vetën, unë më nësha dhe pytje mja, dhe si kushtë mja që i termalit. Pa shpërësash se unë nuk dalë për qatë do. Okej. Pa e veç fillimi. A më t'ke dalë për zëse? Ishkon zërë fillimi. Bele, këna pasën që kjo puna. Adhjen ajo mim që është që e gjujnë ato për dritare në bledje. Që e bën atë pytjen pa lidhje. Ajo korporata që mblidhen. Po. Edhe unë që është si fillestar. E tha sot debat më mblodhëm. Unë e thashëm falë tema, u këthejnë këtë më këshyrë, më gjujtëm për dritarë dhe s'ko tema? S'ko tema. Dhe më njerë caktohemi na, ta një tema që ka do që na bjenë. Raf shpej, s'po ti pej Kilimanjaros, ati dhe në hasë që ka do. Bele shumë me... desha me full për Big Brother, nuk e bunën se nuk e bunën tema. Për kanë? Qëtum për Big Brother. Kanë? Konceptin. E kanë? E, desha me full nësë. A, më falë se... Thash që emancipimi i vjetër. Nuk e di. Për ndryshe buron për 1984, së të Orwellit. Përveç që kime ledzu Republikën e Platoni, kime ledzu edhe Orwellit. Ledzati për vetën e mire. Unë ledzaj lojme. Dujat. Lojme në përportale. Kështu, me të e po numrin rritje të analizve, a menani që kini me qenë një sindikat, po sindikat në qenë një letë, a menani që kini arrit numrat më bo kult fetar? Unë menej që po, sepse nuk mujme... Edhe nëse ishi bo kult fetar, kanë e kështë qitë parën. Pikit analizë që egzistë të kësë. Ashtash, më kënë zonë kështë. Amo, kështë, nëj OG të analizëta, që ti menën që është analizë që ta analizën edhe në furtë bukës me shku e përzojnë.
Më pëlqen shumë Valion Sila. Të pëlqen shumë? Po. Ja, Valionin më së ngosti, më së mi prakshu këte me. Jo, mora, unë e tha shumë sinqesh, po, të pytja jote, po? Me që jemi në tem, adim se mui më bo kult, aha, sepse së mui me shpjegu, aha, që është në këqyri njerës. Halo, nuk e kam shpjegimin e sak, që është ka qasi disponimi, ose për ime nuk ka që ka bëjë njerës edhe në këqyri. Që tash, kom nisën banëja hërsheshit, kom nisën me era rrotull e rrotull, prej si bo në analista? Po, dhe se tash po di edhe ati tash gjysën ma qëtë në kontrol, të gjysën këni. Ja, gjysën, këto që të qesin për këto që merë një rruga jo si analisa nuk o problem, për ato tjera të shpak problem. Por ato halo nuk më ka hypë qmimi. Halo s'ke bo në i pazarin e por se ke rruga. Halo s'po më vjen as një ofert, prit, bële mërdej nati se qëto kështë të galdzu. Tu i ra sheshit, po më nalin pleshtë si dhe mos. Po? Një unë e tha një dit tha këti këqyri. Tha qështë i këqyri, tha në telefon, laptop, në televizor. Tha qka të mikë pe këtyne, këqyri njëse. Debatë ta? Hajë me detaj. Plus edhe debati ju në është mana qasaj, që ta shpjegova për platoni. Po me të këtuja tjetë ashtë. Ja, ja, mërë spoj krejt, po edhe na interpretojmë diçka që nuk dim. Me siguri, je katë asërë, tha ovele. Edhe më tha njoni, tha shpejt. Më tha një se mirit të ma boqë si të mlonë në furë. Hej, tha shpejt u shite. U vetë me vedje dhe atë kush është gjatë që po më oferton të adize, për më shqitë që atë jemi, po. Ti je, kështu me emrën, me mbjemër e Dibran Hoxha. Dibran Hoxha e ko emrën e një personazh tjetër në Kosovë. A është ma i famshëm se. Po, është ma i famshëm. A e ko niknimin Kobra? Kobra City. Ti? Unë jëmë konë. Qështë e ki niknimin? Vizitu, dhe më thonë. Masi e mnak e ki. Dhe e mnak edhe në Haroa ne i ka prizrejni. Këto venet subverzive janë edhe këto. Pse kështë në muzik që... live? Po mërë muzik. Pse edhe, tu në isen me platonin e? Duhet me na të në kuhën duhet me reflektu. Apo pëtën, duhet me gjithë qka janë dimenzionet shoqënore që duhet me zhbiru. Fjallere, në fjallorin tonë. Jem konë në shkollë të mesme, njëri se ditë shumë kanë leonë. Në okay. Hipo, atëherë... Garanci i gotë. Edhe ata shokët e mi ma të gatë, po ata i njohë. Në bile njërën e tha si më konë kur, si hinëm a i këngëtori në emën e to. Hajde ta, dhe nga bësiku. Tharë valas këtë i konë kur. Jo, mirë është, aty qëre, one nuk menaj që feminizmi është nejfar ka uzë që javlenë mu mirë me ta, po menaj që kur t'ja njësë revolucioni feminist në Kosovë, nësë s'ja ka njësë halo me mu, menoj që kam janis që atë, së është i vetëmi ven ku grotin kryet venit. Po, veç valën se kuptesha. Muzika live. Po, ama valën e kishin shumë ma të qërjentume. Muzika? Valën po, cilën jekon. Mos janisim u qelë. A vedel, më sushtim e po që dash. Se di shumë, do me ta duhet mu studiua e jo, fenomen. Jo, po, ama qërem, pebojna një krasë, se mi disë muzika live, edhe debatëv televizive. Në debatëv televizive, ishe 5-6 burra eventualisht, sot shkani, sot jenit lirë, të folë edhe natë populli, ku janë edhe gratë, ju shirën për televizorit. Muzik live, gratë janë natë ranin e porë, krejt atyrët janë burra ullë pushtë. A bëte, ma shumë do kësi në e varë konferenci feministës, se sa shka dhe qështë. Jo, aki primen, nëse e merë në aspektin kështu gjinorë që është përcaktohet, po ti stash në rrima të reja të feminizmit, gjinia dhe seksi nuk janë i njëti sanë. Po, Dibran. Se më varë që është njëna, më i më një gruën, që tash, si do qoftë. Amo, për atë mënyrën që është njëna ata atje, paket, po. Mire ki, bele, unë i thash aty në një ditë, përveç që neve se di që është në këqyrin, po më duke që edhe në këqyrin, edhe pak si nuk e pranën, si pornografi. Ama na, e plecojmë një kriter të veçantë më në kësaj dukuria, po jo, pornografi. Se më shmehit e gejs. Po, këtë burra, në vërde bote. Që tri herë të ma përmenë që të bunë, dy herë para emisionit, një herë para. Në fotografi, pas ke qitë tre burra. Ski dëshmitar. Su s'kam dëshmitar, kam, se qikëm kamerat. Tre, po, me sa pe këty në këmë fjeta, e din. Po. Hajde, të më shmehit. Së po puli, ma shmehit. Ja, një së sash. Dëshë, hey, o te, one nuk vikë të me fo që ka fulina për kafën prishti njerës. Se kjo është emision serios. Unë falë. Se shakum një unë për ty. E shakum një unë e për dë.
A vërtet, të gjenerimi. Plus, të gjenerimi. Qëre, për ta tjerë nuk unë besu for. Për ty, adip se unë besu, se i flok të gota. Edhe nuk e di shpolojnë njerëz me flok gota me dalë në televizor. Burra me flok gota me dalë në televizor. Fuk të ki konflikt interesit. Ha? Është një far koncepti morali sklavit. Që tu kam konflikt interesit, është të vërtet. Të një që është kjo far. Edhe një koncepti ri, një libër ri. Gjenalogia morali. Është, a dina jo far anekdota me dhejtën që së në kam rri rrushen. Po. Qaj jo është paka shumë morali sklavit. Që ato që s'mun është me mri, po. E te i huajsan. E po thu që jo ne... E thu që zbën ata me flok gata. E po thu që mu po vjej në autë që ti e geja? Po thom që mu i me dha ofru një... A dhe ten? A? Marë është lasë. Mu në shumë dy fesh edhe... Po. Unë nuk më vjej në autë, unë e veç që... Më vjej keq ka ke hupë. A ke një një farë shpikje që e ka jamë një shampon? Të gjyë. Jo, këmë një më. Unë është mi lirë. Jo, s'ka lirë, je. A të pengonë nëse i prejë? A? Jo, mërë jo s'pë pengonë. Veç më si prekë shumë. Më një keqë. Sa asonë nuk e di që është mi meragu. A beden, kështë që kërke i foli për publikën këtë që... A ma, veç edhe që të sanë, me se jemi të qelizmi. Po? Qelat. Për juve u gjeti laqë. Me shumë i mjëtë të këta? Po dhe po për neve së gjetë halë. Se hinëm në atë, për shamë, imitimet dhe komplekset identitare. Po? Për këto komplekse, se jenë një dy regjistra për që shi kuptoj unë për identitetin. A më s'po bëmë shumë serios? Jo, jo, vërna. Është elementet e të qatë bëjnë ty si subjekt. Edhe që ti krenosh me një identitet caktu. Është një regjistri që menoj unë është ma i pavetdishëm. Në gjizet për i fminis, për shumë me konë tifozi një klubi. Unë i Manchesterit. Që na përdo me ke Liverpool të qëtash. 7-0. Ju ka vizitu o gjeni? Edhe, po e po është lojmi. Se përdoj shkon monstruuze aja puna, beden, shumë monstruuze. Video tjetër, poqë. Elementet e identitetit, qëtë të pavet dishme që në gjizën ty, që s'munë është mi shpjegu ka vinë. Po. Janë do elemente që ti i merë me vedije, edhe me nëjën i përdor në kod caktume, ato munën me të... me të identifiku në qatë mënyrë, roni, dzeni, a i kjo. Po, po. Po, kur i kime vedije, me në jënë, jënë ma të kontrolushme. Po, po. Po, jënë ma fluide, si jënë të ngurë të asë i këtë që i marë me konë tifozi Manchesteri. Po, po. Edhe, po, këtu jënë komplekse identitare. Fol, fol, fol. Më në ato që shemi. A kompleksi që është për te i flokve, po që lidhet me centimetra, të flokve. Jo, jo, atos, që shumë e ti po fujt për mu, si kur deti për mu në i sambë, po qëna, po... Morë, unë e thosh, i shola nuk e kia, për të që se ki marrë për fillimit. Tash për juve u gjithë gjithë, a që kam nërgu për të tjera. Se kjerën e kam golf, e kam dvogël. Kështu që i përse... Golf që e konë, është mija. Ku jem të... A ta me Lamborghini, me të është kompenzim. Jo, faktikisht ta që i kanë kjerët për mi 6 metra. Po që është? Kompenzim, kompenzim për gjësi. I shola si i loa që i flogë edhe për neve. Dibran, që punën të urka, të rënë gjinovë, që punën farte, kalla e ka bo si firë private, ku që s'ka bo eqë. Nga të shqefi. Po dëni me bore furma në arse. A pju pengën juve që ke studentat mas fakultetit janë isi me punu kamarira? Jo, apo dëni me ndru që tonë? Jo, na përdoj me maj që ashtu që na me pas punën me thithë fonde. Po faktikisht, pse jo dëni me ndru? Që kjo është, pëj të deshta me të bobo ma dhe përgjigjim. Juve sa ma kja që situata, jo që është ma shumë pare mërni. Po te, saksisht. A është kjo arsye pëse s'ka ndru kur gjenë arsimin në Kosovor, edhe pse prej kur eksiste një, jo? Saksisht, na duhet me paracit si kurse, po bujmë diqka. Po? Dhe është në rafshin e paracitjes. Po. Thelpsisht nuk mdronë ku gjo, parët i marim, fondet i marim, rrugat i marim, ditën e mërë. Mashtrimi ma i ma. Po cëllë i profesorët ka ngellë ty që t'ka bon me apliku për punë të rëngjinovëci? Unë jem shumë, tash ngellë që jem në shumë leonë dhe atis. A ke kry për ime e fakultetin kështu? Me shpysh këtë vetë shtu? Po, bre, minci. Cëllë? Filosofisë. Ananit e kush më në të. Edhe ati që shokje filozofi. Êshtë nana filozofikut. Ku
kur kërkanie se pastani të upton. Jam kon fakultet filozofi. Po është ai departamenti që smuin kërkam janë gjit. Cili? Son se afati i parë është psikologji, sociologji, shkenca politike. Po. Filozofia është departament mbrana filozofikut. Po edhe çdo departament të tjerë janë filozofik. Qysh, nuk ka fakulteti filozofik, fakulteti filozofisa? Po është, po ka edhe departamente të tjera që janë më atraktive. Psikologjia. O të jara, ti spedish fakulteti shka, po më s'fal të palidhe. Unë nuk mundova të mësoj. Universiteti Prishtinë, në Universitet Prishtinës, po. Ka fakultet të biologjisë. Dhe ka departamente më në fakultetit. S'ka bre. Po qysh. Pa fat bosni ti spedish allo shka në shkollë apo punoj psikologjia. E çato tash. Jo, shkojnë në Universitet Prishtinës edhe ka faktojm fakultetet e grave, i anglishtës, më bë mësuese. Dhe kësi farë? Me lotesha. Në qerda, ja, ja, të s'ka nukëve me kry shkullat, ato veç me një diplomë shkullat s'mes me kry. Mare kita është kanë budë në... Edhe ka këto fakultetet e burra vjenë, matematikë. Qëllat? Spas ka marë shumë, pas tolë qipë dhe s'kondur të iseq. E, qështu është kanë, qështu anë fakulteti i Prishtinës, të jo nuk e dinë cëllin fakultet, ju ka këtu punu. Na, këtë departament jemi mbledhë. Dhe me bom minë zi numër, bilete na i qelin tri afate se smushet numëri. Filozofikua? Filozofia. A filozofia? Qka smujnë kërka, vinë qatë. Për nëve. E pse? Psh, e në cëllën fakultete ka mas shumë dhe aplikime? Menoj që... Ekonomik juridik. Ekonomik juridik kanë nëri me reduktu numërin, veç interesimin e se mërë proporcionës psikologi. E që të pyti shta që i në dëbo shumë seriosisht, se ti ma si poponajshe. Po, na, ishe keshe me fakultetit së të lidhe, s'pasi me fakultetit. Pse shkuj, qërë se une, ka bu mështi kur delpi fakultetit ekonomik? Ekonomist. I vetëmi sen që e mërdi kur diplomojsh fakultet ekonomik, është që në Facebook ja shumë vetit ECCIDPL.emrit. Dhe din, kur tjetë... Ja, ja, mujnë, mujnë. Shka? Në banka, financa, kontabilitet. Ha, problemi, se punë e modhe me punu në bankë. Problemi është që na kemi bu një hullumtim shumë profesional. Shumë profesional. Dhe kemi orme dhe të dhona. Po profesional është e hullumtim. Se me kur jemi na profesional dhe hullumtim. Si shta ka mërmonat e mi? Këta qërë ajë, pas ka pasarru që të gjithë profesion, ka kondukë qërë një shka tjetër. Orë në, falj, falj. Kemi bu një fa hullumtimi. Mi arsye tu parët, mi dhona dhune donatorëve që e kemi bërë qëta, sa në zvine. Ah, okej. Okay. Proporcioni sështë dhoni duhni, se sa pranuhën edhe sa punësuhën, është një fa, ti sonë që shumë e pse, a bënë në mjallon i këshillë juve si organizatë? Plus që nuk të përgadit universiteti ku me diqka. Po së përgadite? Privatë të kënë kërshë, halë ma kërshë se... Ani që në më të dhonë ty një ide. Që të pëlqen, a kështë posi mundësi që organizatë jo qeveritare, e cila mirët me arsimin, pësë nuk i provëm me një shkollët e zanotit? Në Ferizaj, për shumë, ka shkollët zanotit. Shumë burra ati. Që shumë burra? Skove shumë burra, boba, dhe jem ka dhe mësema, të gjyzi ka posi, që i ka gjyzi djemë. Shkollë për burra. Po së më shkollë për burra, po bo teknik e dhamve, po a i mirë, ti shkejtë e full, ti kërka me jetë, skoke. Teknik e po jo jo, po qysh bërë teknikë e dhamë. Jo jo, e vërtet. Ndim si ortopedit. Kush duhet mi bua ato? Po, a jeni jo organizatë që... Po jo, bre. Ti ja ki votu. Po. E, u dash me këshur cila parti e ka programin. E kur po aplikoni për funda atje, a pësë spithoni ati nga apja e pati që i ke votu? Ku bre, për funda... Po kur që atje, ku aplikoni? Se di, me di që shumë kisha aplikua dhe rrë. Ambasodat huja, shkohan këhu në Austritë, i pse pi i e ti më shukën punë me ta, po nëjse. Ja, ja, në Austrisë, po shkajer më vëmë. Ti duesh me lipe i shtetit, qëfar politika nacionale ka për arsimin e nalt, se aj do të me pas një vizion. Me thonë, qa deshte ti qëfar profesioni? One më bërë, one shak qa deshte në bërë? Ose qa bërë di, ose qa me thonë. Mas dhe djetët du me pas moderatorë dhe njërë që din me bërë emisione me qenë profesionist. Po. Për shamë. Po. Jo me vesh... Kujna mi thonë kështu? Vesh me qërë një varë qa po dirë, ka qaku aty dhe hajte, po bëjë emision. Që kjo më në më konë vizion një shteti. Po, hajte, okej. Okay. Edhe lokalitetet më në përcaktu se duhet me ditë ku më vendosë a emision. Po, po. Edhe, thot shteti, mas 10 vjetën du me pas moderatorë dhe njështë dhe me e buën me emisione profesionistë.
E forcon shkollën e gazetarisë për shemb. Nëse është çaj vizioni. Po. E na jemi në pikën ku. E ti shka, ku jeni? Ti çka bën ti, bro? Ju çka bëni, bro? Se si ne çdo më jallëm kështu. Na bëjm rekomandime me të put. Edhe po arrestohemi kur ka nevojë. Që s'na shkon zoni heq. Hez bëse kini shko mu arrestu, vish me dojnë televizor. Ani ti me rrëni, shumë një arrestu. Shumë e furt ati. Shumë një arrestu, ju ka thonë polici, hajde pishtu i të një kemë. Kjo i gratë, i rrëna, ati jenë konë. Po, po, po a ju kini thonë, a ju kini thonë, mjav nuk pranë vëta? Bële fort mi shtërë nga jaj. Në vike i nati me pranë. Jalla i nati s'kohër për t'ka pëlqy. Jo. Jalla t'ka pëlqy. Jo, më pëlqen. Jalla t'ka pëlqy. Jo, s'ki nevoj me thonë heq. Jo, jo, më pëlqen kur e kom, e bëja provimin. A është gënjeve kur e po është si ka të pembe? Jo, jo, unë e pëlqes kur e dhja pa provimin, për shumë banes. A, konsent. Po, aty, po, ama aty ish raporti ngur të pushtetit. Vike pe policit, ashtë në vike pa agentit. Gush, eger. Dhe po më vetaj, apo dhomen, ta, thash jo. A i thoi jo, a i thoi jo. I thash jo, po shihemi në mrami, i thash. Ja, i ka të kësë ka të zirat me drekin e dhe. A mo i shkoni shkurt pak, në është tam, jo në të gjitha për mos, atë po si dhe qo. Policia? Policia. Po ti pra, në në ti pra, po ti del televizor një ime, a ka të zë për shtete, për mami. Genealogia moralit, thash, të në duhemi me zhbë këtë farë moralizma edhe me hek frustrimin. Vjetës. Qesim për aty jetë? He, po më përsh nuk të përgjit atë që kam dohë. Je, më stani, ketë, ketë sanë, ti të u përgjit, le që të u përgjit me fjallë, po edhe me kuptime të u përgjit, a vëdër, jëmë të marrëve shumë, a shumë sene. Po dalim të filozofia. Po, jo, s'po dalim të filozofia. Veç një pytje që është e fundit. Po të shoqi i shumë, aty shumë bërtet, televizor, shkon shumë njëra. Sa dhëmë pizurit i këqyri. Këtë po, na, po ku kime qita, përse ku ta, që është një site, tani në të kanalin tjetë. Ja, për se ti mirë. A bede, se nuk jeti qa që veçantë që... Vesh mune më mos më, më sinkronizu bërtimat. Me shurë... Ne pyti që përdu më të bo, mas emisioneve, u tash, për shumë ku qëmë pishdujt në apet shukinë, thash atash. A po ndo në jarë mu... E s'ka lu situata? Mu përqafën me në... Jo, mu përqafën. Jenë në një farë... Mu përqohë, përqohë vëshmë ata... Edhe kjo të ata pleshtë e sheshit. Arsi shtu të mi e mërtu. Jema në një farë rrime filozofike. Që thirët moderniteti, pi Descartes e kënit. E di. Dë libra fantastika dhe ty. Po, e di. Descartes s've një afsha po modernitetin e komunikështu, si thoni. Dhe. Edhe që kanë bu... Dhe në këtë filozof të... Kësi në magistrali që të një kësi... U dash me moni për tabeleve me ta si... Po. Më shpjegu pak, po, Hajte, ti qaj me shkrim. Dhe më thonë, që na intereson neve, së është kjo eksplicite veç për neve, si shqiptar, për neve ma shumë. Ama modernitetit që rrymë, i intereson thelbi edhe vërtetësia e gjërave. Dhe në ajo që ka shijet aty, është një lej inskenimi dhe teatri. Po. E ta është i dëme ditë që ka ndodhë masë. Që kjo pytja 99% njërëzve që më nalin, thëtë masë, a për i majeni që ashtu, a nuk jene? Po, anë të shumë pytje mirë, kjo nuk është pytje. Po, ju nuk duheni me lypë vërtetësimi. Mirë që gashë e thë që popullë e dinë vërtetën. Musë menë që ata se dinë. Kur dënë me mush gojën plot, përveç mesenëve tjera, e mush edhe me popullë. Okay. Si në cjanë. Jo, amo kjo është... Se popullë e është ma divers, nuk përveç me thonë popullë. Nuk po thëmë, une, masë i koke filozofti, qërë ta shtu e pak qajmë të tonë. Se nuk e di, nështë ajo. Unë menuva që ti kanë qua të foto të përqaf me Dardan Molliqan e Dardan Gashin, masë e misionë. Jo me nuk më interesuar e doj, qërë ti po menën që une për i me ju për cilë juve qatë shumë. Ba e por arsujëm se të këmë thira me mush jopën me epizod. Po e di, unë e gjëzë të ashtruva. Unë e di të vërtetën, po vështë ti kalë dhe qam 80% që është inskenime dhe teater. E këshur kamerën, kur jenë dalë, janë isme bërtit. Okay. Plus që mu mu adhë mundësi ajo për ato që e thëmë. Për ato që dokna. Ta shu garantë me pas ma pak flukë dhe kisha pas ma pak gjasa. A është të vërtet që ju analisat ja këni njës ka pak edhe me bo influencer marketing televizor? Mu kërkush s'pëm...
afrohet për atë punë. Po ty më shto mend që i pas gënë të çuditë të çta që vetë i kit afrohu çu kam të nejtë. Jo ne njëri na. Kur ma bën atë, ka ki e thirrë më këto. Ermalin vetë ju. As çto s'ma dosh për gjë. Këta po. Cilan bretash se çfarë në çapo dan vërtetësinë e gjithë po dëmë dit. Ai kena. Ko atë nuk e skalon. Ai kena punë gjysore. Hajde, hajde. Am çumëjt. Ço doni, sa doni. Se edhe po të punë. Kishë më shkuar të mprit ata. Intervistat janë kit live. Se dhe stopët me arru. Intervistat... Aty, debatët? Debatët, shumica po. Shumica po. Që të dishtë me ba? Kjo ju nësë është me ba? Shka me ba. Dibran, fanë tjere shumë. Herën tjere ma të relaxum, vërësët ma ka shkirkire vlaun. Dhe të ne u dashti po i gutështë. Po shpresej që është ma mirë. Po bërë e kishë cilën aty herë. Vlaun? Vi nështë e marrë një 10.000 euro i shoba. So vlaz njëni? Na qitë pi krize. 4, tash, edhe 3 tjerë mi shkel 30.000 euro. Hajtë edhe për një ma pak. Pritë se më pak të rrugërë me. Falemderit shumë që e konë Dibran. Ju më së mbrek mu. Ju pikë farë flukë, më së mbrek mu, më së mbrek mu. Se ti në qartë e ketë atës.